Të nderuar zonja e zotërinj, mirë se erdhët në këtë takim kaq të rëndësishëm. E di që jeni të mërzitur, bile shumë të mërzitur. E kemi fjalën te takimi PS-LSI, bashkimi i fuqishëm që është bërë tani. Po për këta, do të vijë të na sqarojë vetë ai gjati. Dhe pa humbur kohë, unë ftoj përpara jush shokun Edi Rama. Po ku je o Filiz, ku je? Mirë se erdhët, mirë se erdhët shoku Rama. Si je? Si jeni? Si dukesh? Mirë, faleminderit. Po Ti si erdhi? Po unë si dukem? Pak e këput, po mirë. Tani që do bëhem kryeministër, dukem më bukur apo? Ma ndryshe, ma ndryshe. Se s'të karaj në urër ti? Pa diskutim, Filiz. Ha, ça drejt si erdhi. Bravo të qoftë. E ke me punë, e ke me mund, e ke me sakrificë. Patjetër, po, po. Jam lodhur, Filiz. Je lodhur. Jam lodhur, Filiz, për të arritur këtë ditë fitore. Bravo. Domethënë datën 24 i bie se 23 kemi votime. Bravo. Me ka ardhur Filiz mu këtu. S'ke faj. Ngele derë n'derë tu lyp. Po. Vetëm kujdes duhet ta ruash veten shumë. Pa merak. Mos u lodh shumë. Pa merak. Mos u lodh shumë, Pa merak. se do na lësh partinë rrugëve. A merr vesh? Pa merak, nuk e le partinë rrugëve. Pa zoti. Biles, biles, mundësisht kam menduar dhe për ty. Kam menduar që ty të bëj shefin e protokollit. Çfarë thua ti? Po. O ti je fantastik, ti je i madh ti. Jam. Shef portokalli, ë? Protokolli, Filiz, protokolli. Protokolli, shef protokolli. Po. Bravo, faleminderit shumë ti. Shumë faleminderit. E, vajdi. E, si hip njeriu e di. Është për t'u çudit. Më fal, shoku Rama, desha me të pyet se jam shumë kurioz. Ma thuaj. Pash zotin e ti. Or pash zotin. Po thuaje, thuaje Filiz. Ça? Çfarë shije ka njala bre burrë? Pash zotin si ti e ke provu, ti e ke hëngër një herë. Ta them unë Filiz. Ha, pash zotin. Shko ta provosh dhe ajde ta shijosh. Por unë nuk të sugjeroj të hash shumë ngjala se ndonjëherë E han ngjalën nga goja po nuk e di se nga e nxjerr. Ashtu ha? Po këta çerrat këtu, ça ça janë këta këtu? Këto janë ato. Kryetar. Po. Po, një minut, një minut, avash. Kush janë këta? Avash, pse në vërtoj? Sheke, sheke. Një minut. Ja, të lutem Po, një shumë, minut, pse kush sheke? janë? Filiz, Po, kam punë ka me mundësi, atë. ka mundësi, Po, kam punë me ka atë. mundësi. Po, Kush janë këta, Filiz? Janë ato tre. Jo, juve keni bërë një marrëveshje me LSI-në pa na pyetur neve fare. E kemi bërë. Po mirë mor zotëri. Po gjithë këto sharje që kemi bërë ne për LSI-në, për Ilir Metën, ku do t'i çojmë ne këto? Apo do t'i hamë me bukë? T'i hash me bukë ose t'i bësh përshesh, pastaj t'i futësh një gotë verë mbrapa. Ah. Ashtu, ë? Ashtu, ë? Tamam aja. Dhe po nuk pëlqeu, mund Po ashtu. Po na ka ofenduar mor burri dheut. Po mua më ka sharë nga gruaja more. Ka sharë nga gruaja? Po. Filiz, ma sqaro pak. Hajde pak. Urdhno. Ça të ka bo ty? Më ka sharë nga gruaja më ka sharë. Nga gruaja? Po. Daje grun. Si? Daje. Po si ore ta ndaj grun? Ta ndaj grun? Daje. Ta ndaj? Daje grun. E ne. Ati. O ti bëra se berras, ulu ti. Ulu ti. Ulu ti. Të lutem. Fal. Po. Domethënë, për korrupsione, për pazare, për tendera, ne si deputet nuk kemi drejt të flasim, ë? Ora të mos ta shaj kaptinën e ti për tenderat e. Filiz, Filiz, a ka mundësi, Filiz? Ne, ne do ikim me Berishën pra. Hajt Ku doni shkoni, zhdukuni. Ne ikim Ku me doni shkoni? Po, Hajt. Me PD-në. Filiz, hajde këtu se A u mërzite? nuk u mërzita, jo po. Mos u mërzit hiç. Unë me ty flas hapur, Filiz. Po. Se këta nuk kuptojnë. Po Filiz, dhe e s'ke me to veç. Nuk kisha nga t'ja mbaja, Filiz. S'ke ça i bon, nuk ke ça i bon. Po, isha i detyruar të bësh koalicion me me LSI-n. Shumë mirë ke bo. Se ndryshe nuk vjen Është fitorja. fitorja e sigurt. Po, po, pra, po, po nuk Është kuptojnë ata, fitor- nuk kuptojnë ata. E Po, kupton? po s'ke me to, Avash, s'ke me to. avash, avash, mos. S'ke me to. Tashti, paç zotin mos ik. Unë tashi Filiz kam punë do ik, do ik, pse? Do vjej shoku im. Kush është ai? Po shkreti do vjej. Kush është ai? Edhe ti ke muhabet me ta. Kush është ai Filiz? Ta them se kush është? Po ma thuaj kush? Është ai. Eu! Eu! Ha! Ta ta mbash me shnet. Paç zoti rri. Ta mbash me shnet, ta kam falur unë atë, se unë kam një takim me ca katunarë aty. Mirupafshim Filiz. Të fala katunar vërti. Mirupafshim. Fala shumë aty. Tashti të nderuar zonja e zotëri, pa humbur kohë, ftojmë këtu përpara jush gjigantin më të madh, Doktor Sali Berishën. Mirë se të gjetëm Filiz. Mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm. Mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Kemi mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Është një nder i madh që të Je takoj. Skënderbe! Skënderbe je! Je i madh! Të lumt! Se po më fluturon kapelja. Vetëm ky është Skënderbe, është Skënderbeu i parë. Kush? Zoti Berisha. Jo, është është i dyti ky. Au? Është i dyti se i pari është Skënderbeu i Korçës. Ë, Në vend parë. Të thaftë goja, të thaftë. Nëse, shiko, Filiz, Po. kemi një takim special sot, bashkë me Xhozin, do na vinë ata të të rinjtë. Ata që mbajtën mazhorancën gjallë, i dha një grusht të Edi Ramës dhe Ilir Metës. O legena! O legena! Sa bukur e di. Po si? Era u bane. Thiri, thiri, atë, thiri. Thiri, A, Ti thera thiri, thiri. Ti thera? Thiri. Po. A ka, a ka nderuar Xhozi? Zotëri. Kanë ba sakrificë të madhe. Sublime, ja tregu burra. Ja burra shtet ja tregu. Po, zoti Berisha. Avash, avash, me ka dalë. Përshëndetje. Bravo ju qoftë. Mirë se ardhë, mirë Bravo, se ardhë. halal qumështin arnës. Bravo të qoftë. Keni ba punën U ma të treguat mirë. burra, u treguat. Bravo ju qoftë. Avash, avash. Bravo ju qoftë. Bravo ju qoftë. Bravo. Avash, e ke marrë me qef shumë. Zoti Berisha, Urdhëroni. na keq trajtonte shumë, a? E di, të thash, i ke trajtonte. Ai është i çmendur fare më. Ai është fare, ai është për spitalin Jo, 5. jo, një ditë unë desh e bëra në brek se nuk na linte të dalim jashtë. E të mërshme. Po, po. E të mërshme. Zoti Berisha, ai është diktator. Diktator. Nuk të la të shkoje në tualet. Nuk më linte fare, desh e Nuk e bëra në linte brek. o Filiz. Po interesante ti. Po, po, po. Aha, po, në mu merr se ti. Në... A? Jo se mos po ka probleme ai. Shna kujtove për ti. Po s'ka probleme se këtu e ke parasysh, këtu te krye mund ta bash kur dush. E kuptova apo jo? Kuptoj. Bravo qoftë, ju falenderoj nga zemra. Ju vendoset që të luftoni me ne. Ashtu është. Ai ishte diktator. Absolutisht, të thash që është diktator. E kena ditë. Kurse ju, ju jeni faktor. Ashtu është. Si, Ashtu si? është. Faktor. Atë sa mirë ja bani. Është doktor. Është doktor, jo faktor. E, Po faktor është për mirë. Do me thanë që unë jam faktor, unë vendos këtu jam faktor. Aha. E, kështu. Bravo të qoftë, faleminderit shumë për konsideratën. Lum goja. Foli mirë, foli bukur shumë. Prof doktori. Faleminderit. Bravo. Rrofshi ju. Faleminderit. Rrofshi ju. Bravo. Rrugë të gjatë do bëjmë së bashku. Do bëjmë rrugë të gjatë, ju premtoj. Ju Absolutisht. premtoj. Au. Ku që ti e ti? E! Më fal. Le, le, se rregulloj vetë. Jo ty, zotri. E kupton apo jo? Imoral. Se të njoh mirë unë ty. Gumar. E di çfarë fytyre ke ti apo jo? Legen. E kupton se çfarë je? Ti je psikopat si kryetari jot. Ua Fal. palashe! Më fal zoti Berisha, më fal. Ua bashkare! Më fal. Më fal, fal. E kuptoj mirë se e Për di, lesh keni me shku, për lesh të tanë. i njoh mirë unë ty. Dhëmbë dhe mballë. As dhomë, as moske. E shof apo jo? Tre zballë mungojnë. Dy të poshtë me të një të natmet. E të me... O doktor ki biri boç, nuk është ashtu futja kot. Më fal, fal, zoti. Fal, zoti, më fal. Jo, Fal, fal. Fal, zoti, se te kaloj ka gjë. Pa shiko, ka njerëz majtas djathtas? Ka njerëz? S'ka. Jo, s'ka. Se tash... Maskara! Po qit! Jo. Idiot. Oj, palash, oj, të pqesh! Taman idiot! Vlen Ma zor! ke kaptenin si hudër. Le, le, se tani du të kaloj ande, po... Më fal, pa, zoti, më fal. Nuk du me u taku me atë, me atë Topolakun. Aha. Nuk du, nuk du ta shikoj. Shiko, shiko një se po dëgjoj hapa, mos po vjen, shiko një. Zoti Berisha, E, thuj. një, një minutë tash. Ta studiojmë pak. Nuk du të takoj, Gjozi. Mos ta takoj se Nuk ja vlen, nuk ja vlen. U tregu, leger, u tregu. Zoti Berisha, Urdhro. është aty, ke korridori. Korridor? Po, Mos vjen këtu. nuk e di, po më duke se si me nerva ishte. Ç'e thua? Po, si me nerva Po ishte. ku të shkojmë, ne, ku të shkojmë? Më qe- Më qefu aty, aty, aty. Ç'e fu, ç'e Fut fu aty, aty, Gjozi, Gjozi. Mos hap! Mos hap! Hapa dëllapa! Kush është atë mrapa? Vdek në në papa! S'më s'më kujtu kjo loja aty kur ishim Po le, kalamaj. le, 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 le! Po të shiko se po dëgjoj hapat thash, ore. Po, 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 po. Shiko shpejt atje. Oj, non. Si kaloj, mirë? Tjeta. Mos hap. Mos luj. Shh. Iku, iku. Hajde, hajde kalu shpejt. Hajde shpejt. Mos e të! Pa shiko. Ha, Mos hap. Iku, iku. iku, hajde, Iku. hajde. Na shtini gazepi, na shtini. Esh, esh, esh. Esh. Ue, po dëgjoj hapa, shiko. Jam tu hec unë. Jo, jo. O nxje, o bo tym, sot veç mos e kafsha. Po, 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 po. Deli para zoti Berisha, thuj unë jam faktor. Po, jo, jo. Sht, mos, mos luj, mos A që luj. pesh gritë saj, ka bu, je vete. A shiko. Dil të shti. E? Të dalim, Pa frek, betou, betohem. mos më gënjesh. Po shtë ki gjeo. Hajde se s'na gënje. Uh, na myte mër Filiz. Hashtë. Shiko tani. Duhet me ikë pa tjetër këte se unë me zi po ri. Se ka piri ilaçin e shkarkusit të tensionit. Oh, Maje vedin për është në korridor, është në korridor. Korridor, është në korridor, po. po ku? Pes Prit, prit, prit se e s'ja e zgjidhim. Bëje këtu mas pemës. Nga gatala që të marrë. Po që peme është kjo? Idiot. A je budall? Budall. Po Nga shpejt, gatalla ga- ga- gati ikim, më gati ikim. Zoti Berisha, këtu ke penxherja. Ke penxherja. Ke penxherja. Unë para ti mbrapa. Ke penxherja. Ja, nuk, nuk na xen. Jo, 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 jo. Nuk Jo, na xen. Këtu, këtu zoti Berisha se ani nuk hyn dot. Kalo, kalo. Ha. Ashtu. Prit, rri aty, rri aty. Të shti buje se e ke tamam. O Filiz!